أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وأصلي وأسلم على نبينا المجتبى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا أما بعد E falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për gjithë të mirat që ne i ka dhonë. E falenderojmë Allahun që ne ka bërë falenderues ndaj të mirave që i përjetojmë brenda ditës edhe natës. Dhe lusë Allahun azza wa jall që të na bënë mirënjohës dhe falenderues deri në frymën e fundit. Kërkojmë nga Allahun azza wa jall ndihmën e ti absolute, mëshirën e ti të plotë, udhëzimin e ti të drejtë për jetën tonë të shkurtë, nga se atë që udhëzon Allahu nuk ka kush që humb, dhe atë që humb Allahu azza wa jall me drejtsinë e tij të plotë dhe të drejtë, nuk ka kush që e vetëdijson, nuk ka kush që udhëzon, pos dëshira, mëshira e plotë Allahut azza wa jall. Salatet dhe selamet ja dërgojë Muhammed Mustafas, familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik, dhe atyre që ndjekin dhe pasojnë dhe hapërojnë hapave të sunetit për nga mberit sallallahu aleyhi wa sallam, të përmaluar për të knaqë Allahun azza wa jall dhe të përmaluar për të knaqë Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam dhe për të përfituar në ndërmjetësimin dhe shefatin ditën e kiametit, ku e lusë Allahun azza wa jall që edhe ne të jemi pjestar të kësaj lutje dhe të jemi pjestar ata që ndjekin atë që është me vërtet dhe me sakt deri në ditën e kiametit. Lusë Allahun azza wa jall në këtë vend të bekuar, që Allahu të na mëson të njohim të vërtetën, të kuptojmë fjallën Allahut azza wa jall ashtu si donë Allahu, të kuptojmë fjallën, veprën, porosinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e në veçanti të jemi të sakt, të jemi të drejt, të ja qëllojmë implementimin e fjallës e Allahut edhe fjallës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pashka këtu trubulira, pashka këtu fitne, pashka këtu problem, nga se qëllimi kryesor i ardhjes së Kur'anit, zbritjes së Kur'anit dhe ardhjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që ne të jemi si një trup i vetëm, ku një pjesë e saj ankohet i gjithë trupi, e të mos jemi prej atyre që nuk i intereson, do më thonë, pjesa tjetër e umetit për nga mberit sallallahu aleyhi ve sellem, por i intereson vetëm jetë e ti individuale në implementimin e fjallëve të Allahut edhe fjallëve për nga mberit sallallahu aleyhi ve sellem, nga se këto fjallë që i themi duke nxjerë nga thonjet e vërteta që kanë thonë ulemat, si kurse Abdullah ibn Mesud i thotë, mos ju flet njerëzve në atë që nuk e kuptojnë, mos vepro diçka që njerëzit mund ta ketë kuptojnë, dhe mos bën diçka që ti mund me të cilën vepër mund lindësh fitne. Pra, me rëndësi është që ne ta kuptojmë fjalën e Allahut, ta kuptojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ama me rëndësi dhe më me vlerë është që implementimin e fjalëve të Allahut dhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ta bëjmë në mënyrë që mos shkaktojmë fitne. Në deset e kalume na kemi folë për çështjen e bidatit, ku edhe sonte inshallah do të vazhdojmë me të njëjtën temë, por do të flasim për diçka që në të kaluar nuk kemi thonë dhe nuk kemi përmend. Pra sonte inshallah do të përmendim dhe do të flasim për burimet e bidatit, rrugët prej të cilave mund të vjen bidati. Nga si bidati si dukuri negative prej vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, prej kalimit të periudhës së hilafetit të Ebu Bekrit, Omerit, Othmanit dhe Aliut radiallahu anhu, do më thonë lindje e bidatit nuk ka vetëm një rrugë, nuk ka vetëm një mënyrë, nuk ka vetëm një burim, por bidati si dukuri negative lind nga disa burime që ne sonte do t'i përmendim vetëm disa. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa miq'adahu min an-nar. Pejgamberi alayhis salam na paralajmëron duke qenë gjallë ai se
pas vdekjes time, pejgamberi alayhis salam thot, pas vdekjes time do të ketë njerëz të tillë që do të përgënjeshtrojnë, do të flasin në emrin tim, do të veprojnë në emrin tim që unë jam larg fjalëve të tyre dhe jam larg veprimtarisë të tyre. Është interesant se Allahu Azza wa Jall kur e ka zbrit Kur'anin ka dhënë garancë për rrugën e Kur'anit. Kur e ka zbrit Kur'anin thot Allahu në Kur'an inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne e kemi zbrit Kur'anin dhe ne jemi garancë për rrugën e Kur'anit. Dhe sot e sot dhe deri në momentin kur Allahu do ta ngrit Kur'anin dhe kjo është një prej alameteve të kiametit, nuk do të ketë mundësi askush nga krijesa që mund të ndryshon një vokal, jo një shkronjë. Një vokal nuk ka mundësi kush me ndrua. Kurse për hadithin e pejgamberit a.s. Allahu nuk ka dhonë garancë. Mirë po pejgamberi a.s. nuk ka paralemru se pas vdekjes time do të ketë njerëz që do t'i ndryshojnë fjalët e pejgamberit a.s. Mirë po Allahu në çdo kohë kalon ulema, kalon dietar që janë ndjekës të sunetit pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, që ne si muslimanë jemi të obliguar që fenë tonë ta destinojmë dhe ta adresojmë në fjalët e sakta të pejgamberit dhe në veprimtarinë e saktë të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Pra si rregull e parë apo si burim që e kanë përmend dietarët se nga mund vjen bidati është hadithi i përgënjeshtruar, hadithi i trillu, nga se pas vdekjes pejgamberit alayhis salam ka pas njerëz të atill që kanë shpik fjalët se kinse janë fjalët pejgamberit alayhis salam. Dhe pikrisht shpikja e haditheve të pejgamberit alayhis salam rrjedh nga njerëzit që kanë qenë dashakeq të islamit. Armiqtë të islamit janë munduar në forma të ndryshme me deviju islamit. Zotin, devijimi i muslimanve në hapsirën e islamit ka dy porta të ndoja, ka dy dyrë të ndoja, derën e shehevatjeve, derën e dëshirës dhe derën e dyshimit. Për shembull, sot armiqtë të islamit dhe më herët dhe kurdo herë mundohen të zbukurojnë haramet me zbukurime të ndryshme që të joshin njerëzit, që t'i joshin muslimant dhe t'i largojnë nga e vërteta. Sot harami, alkoholi, zinaja dhe haramet ndryshme nuk kanë gjithmonë të njëjtin model. Modeli i haramet ndryshon her pas here që t'zbukurohet të muslimant. Dhe porta e dytë, porta tjetër për devijimin e muslimanve është porta e dyshimit, që është më e rrezikshme, që është më shkatruse. E si bëhet kjo? Kjo bëhet kur armiqtë e islamit e veshin teshën e islamit dhe flasin në emër të islamit. Ashtu si kurse është përmend, do më thonë nga djetarët e vjetër, kanë thonë, hadithet e rrenshme, hadithet e përpiluara, i nxjerrin munafikat. Kurse i përdorin budallët dhe i përdorin xahilat. Në shpeshherë vërejmë nga haxhallarët e ndryshëm në derset e tyre përdorin hadithe që ndoshta janë të shpikura. Nëse i marrim dhe i peshojmë në kriteret e kritereve të shkencës së hadithit, e shohim se ai hadith është ose i dopt ose është i trilluar. Mirë po hoxha nuk do me thonë se është munafik, nuk do me thonë se hoxha në këtë rast ai do me shkatru islamin. Mirë po në këtë rast thomi ose është budall, që nuk ka mundësi me qenë një hoxh budall, ose është gjahil, do më thonë, është ignorant dhe nuk i din kriteret e haditheve të sakte dhe haditheve të përpiluara. E a ka ndodhë në kohën e djetarëve të mdhej, pikrisht ka ndodhë në kohën e Imam Ahmedit, Ahmed ibn Hanbel, do më thonë, djetarë i hadithit, në kohën e ti ka qenë edhe një djetarë i qmuar me vlerë, që e përmen Imam Dhehebiu në libën e ti Sierë Alam Nubela, thot Imam Ahmedi me bashk kohanikun e ti Jahja ibn Me'inin një dit e falin namazin e akshamit me një gjami. Dhe pasi e falin namazin e akshamit, qohet një hoqë i gjamiës dhe fillon t'i këshilon gjematin. Në atë kohë nuk ka ekzistu televizionet,
kanale satelitore, nuk ka ekzistu interneti. Ndoshta njerëzit janë njohur me zveti me emra, mirë po me figura nuk janë njoft. Për shembull Imam Ahmedi në kohën e tij e ka njoft njerëzit, mirë po me ftyrë nuk e ka njoft. Edhe Imam Ahmedi e fal akshamin pikrisht në këtë xhami me Yahya ibn Ma'inin që dytë kanë qenë dietar të hadithit. Edhe qohët hoxha dhe fillon t'i këshillon xhamatin, edhe e përmen një hadith të rrënshëm. Hoxha nuk e din se në mesin e xhamatit është edhe Imam Ahmedi dhe Yahya ibn Ma'inin. Edhe thot, këtë hadithot e kam dëgju prej Imam Ahmedit, Ahmed ibn Hanbel edhe Yahya ibn Ma'init. Edhe Imam Ahmedi fillon me ndëgju çfarë hadithi tash do të thotë ky hoç. Edhe e trillon një hadith që nuk ka të baje me fjalën e pejgamberit alayhiselam. Edhe pasi e përfundon ligjëratën, Imam Ahmedi thot: "O filan, o hoç." Thot: "Nga kush e ke ndëgju këtë hadith?" Thot: "E kam dëgju nga Imam Ahmedi dhe Yahya ibn Ma'ini." Thot: "Nëse e ke për qëllim Imam Ahmedin, jam unë. Nëse e ke për qëllim Yahya ibn Ma'inin që e njohin kret njerëzit, është ky." E tash hoxha çfarë përgjigje do të më dhon këtij personi? Thot: "A mendon ti se vetëm ti je Ahmed ibn Hanbeli? A mendon se vetëm ky është Yahya ibn Ma'ini?" Thot: "Unë i njoh mbi 20 që e kanë emrin Ahmed ibn Hanbel dhe i njoh mbi 20 që e kanë emrin Yahya ibn Ma'ini." Domthon ai tash për me dal prej situatës të vështirë, tash ai trillon edhe rrej. Për këtë person na nuk mund të thojmë se ai e ka shpik hadithin për me shkatru Islamin. Mirë po, ka të atil, ashtu si kurse e kam përmend dietartë, munafikat, si kurse jehudit, jam paracit në emër të Islamit dhe jam paracit si kurse dietartë dhe kanë shpik me qindra ose me mira hadithe që nuk ka të baje me fjallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, një prej burimeve që rrjedh bidati në emër të Islamit dhe në mesin e muslimanve është që nëse dikush e bën një ibadet dhe këtë ibadet e adreson në hadithin që është i përgënjeshtruar, kjo veprimtari është bidat. Për shembull, namazi i regaibit, ndoshta e keni dëgjuar, namazi i regaibit është një prej ibadeteve që adresohet në hadithin e rrënshëm dhe nuk ka të baje me hadithin e vërtet. Ose kemi ndëgju se disa veprimtari që bëhen në emër të Islamit thojnë për shembull, kush falë në filan natën 20 reqat ose 15 reqat e ka se vapin si kurse me dhonë sadakot të njetën. Ka të atil hadithe, dhe më thonë që kanë bojnë, dhe më thonë me këto raste. Dhe më thonë, gjitha veprimtarit që adresohen në hadithet e rrënshme, janë bidate që na vazhdimisht duhet me pas parasysh. Sidomos në kohën e sotit, ku fraksione, dhe më thonë, në emër të Islamit ka atë shumë sa që nuk mund t'i numrojë. Çdo kush pretendon për vete se është pasues i sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, nëse pak i marrim edhe i shoshitin, edhe i citojmë, e shohim se nuk kanë bojnë me realitetin dhe me atë që na porosit Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, na si musliman, si xhamat, çdo veprimtari, çdo hadith që e ndëgjon dhe për ti është i panjohur, duhet ta kesh parasysh edhe e ke për obligim atë hadith ose atë veprimtari me konfirmu të hoxha jo që e ke anë. Mati qenë hoxhë. Njetën të anë duhet me pas një mati qenë hoxhë. Si kurse mjekun që e ki mati qenë lekar, edhe njetën të anë si musliman duhet me pas një mati qenë hoxhë që ti gjdo informat që e merë prej dikujna duhet me filtru të hoxha jo që e ke anë. Se përndryshe feja jote bëhet gjiz me speca. Përndryshe feja jote bëhet gjiz. Edhe nuk mund është me i ranë fije njëtën tonë se çka e duke bo. Në më tonë, kjo është e para që na duhet me pasë parashysh. E dyta, si burim që e kam përmend djetartë, gjdo ibadet, që rjedh nga dëshira, apo mendimi i dikujtë,
pikrisht i hoxalarve, atëherë dije se kjo veprimtari është bidat. A ka mundësi që ndo një veprimtari apo ndo një ibadet me dalë për ndo një hoxhe, për një djetare, për ndo një alimi? Po, bile e ka përmendë edhe pengamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, për cilët djetarë bëhat fjallë tash? Thot pengamberi alaihi wasallam, inna Allahe la yakbidu la ilme intizaen yantazi min an-nas. Thot Allahu, pejgamberi alayhis salam thot Allahu nuk e nxjerr dijen prej gjoksave të dietarëve, prej gjoksave të njerëzve, prej dietarëve nuk e nxjerr ilmin, dijen. Mirë po e nxjerr dijen me vdekjen e ulemave. Prandaj kur vdes një dietar është sikur se me vdek umeti. Ashtu sikur se ndëgjova një fjalë një ditë në pëlqeti për një xhamatliut, tha më mirë me vdek një mahal se me vdek një dietar. Është fjalë me vend. Prandaj edhe thot pejgamberi alayhis salam, thot dietari në mesin e njerëzve është sikur se ylli në qiell. Dietari në mesin e njerëzve është sikur se ylli në qiell. E thot pejgamberi alayhis salam, që është një prej alameteve të kiametit. Thot Allahu thot kur e vdes një dietar, do më thonë vjen në vend të ti dikush që nuk i përket dijes, mirë po njerëzit e marin si dietar dhe i marin fetfat për tyre. E këta dietar në thojza, fillojnë me shpik nga në emër të islamit bidate që nuk janë pjesë të fesë. Prandaj për këto dietar bëhet fjalë, ashtu sikur se ka thonë Omer radiallahu anhu, ma khane eminun kat, walakin u utumin e gajru eminun fe khane. Besniku, aj që është besnik, aj nuk trathon asnjëherë. Mirë po, kur i jepet besa dikuj që nuk është besnik, aj trathon pa vetë dije. Prandaj edhe hoxha, kur e merë titullin hoxh, pa merit, pa dije, Atëherë kjo hoqë, duhet me diçka me furnizu popullin, duhet me diçka me furnizu musliman, dhe bat paracitet momenti, ku aj duhet me dhonë fetfa, dhe në këtë rast aj nuk jep fetfa për predijes, kor jep fetfa për padijes. Aj në këtë rast, nuk dhe me shkatrund është e islamin. Mirë po, aj duke mendu se është duke dhonë fetfa të qëlluar, duke dhonë fetfa që është në dobinë e umetit, në dobinë e muslimave, ai më shumë ndoshta ban, jo ndoshta, por me siguri më shumë ban dan se sa ban dobi. Prandaj, domethënë, burimi i dytë që rrjedh, që del bidati, është ardhja e bidatit prej mendimit që ndoshta dikush mendon se është vepër mirë. Për shembull, dikush thotë me përmend Allahun 72.000 herë me bo të spidov, që të na është e njohur me të spidov, që është tradit e keqe, nuk mund t'i thojmë se është ibadet, nga se nuk ka argumentim, nuk ka fjalë nga pejgamberi, nuk ka fjalë nga ulemat e mëdhej si kurse e Ebu Hanifja dhe djetarë tjerë. Çka thojnë kur vdes dikush me hujum dhe me nxitje, me njëherë i porosit një 5 hoxhallar, i ble një kuti lokuma, edhe tash i angazhojnë gjematin, me thonë 72.000 herë, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Po dikush nëse vjen, për shembull, dhe i thotë, çka jeni duke bërë kështu? Pse jeni duke vepruar kështu? A ka ndonjë argument që e ka bërë pejgamberi alayhis salam? A ka ndonjë argument, ndonjë porosi prej dietarëve që kanë qenë me peshë? Çka kanë me thonë tje? Ti kanë me thonë, hecë more se si në tuk nuk ka i kanë. Hecë more se me nga në gjami nuk jena në disko. Dhe këtonë, ajë mundohet veprimtarin e ti të gabume që e bënë në emër të islamit, me arsjetu me disa sendet që janë ansore. Gjamia, qka këtë boje gjamia me veprimtarin tane? Qka këtë boje tubimi me veprimtarin tane? Qka këtë boje fjala la ilahe illa Allah me mënyrën që se si ti e bënë? Pra ndaj dhe më thonë, Te spidova, na nuk e kontestojmë dhe nuk themi se fjala si fjala është gabim, mirë po mënyrën se si ne e bojmë është gabim. Prandaj këto bidate edhe këto sende të reja që janë shpik dhe janë instalun mesin ton, janë bot ndoshta prej një qëllimit mirë,
Mirë po, njerëzit me kalimin e kohës, njerëzit e bojnë pjesë të ibadetit, sa që doshta mendon se i ka met hak të vdekurit nëse nuk ja ban të sfidohë. Prandaj, djetartë që kanë po mas kodre, ata me mish e me shpirt janë mundu që ta ruajnë originalitetin e islamit. Dhe nuk kanë leju as një vepër që nuk vjen përputhshmëri me fjalën e pejgamberit edhe me veprimtarinë e pejgamberit që ta fusin në emër të islamit. Ndoshta ka qenë shumë e vogël, mirë po ata e kanë ditë se me kalimin e kohës njerëzit do të ndryshojnë dhe do të vinë gjenerata tjera, sa që njerëzit do të kenë besime dhe bindjet ndryshme dhe tjera, do më thonë, për qatë vetër që ndoshta në fillim ka fillu e vogël, mirë po është zmadhu. Prandaj na prej sendeve që ka dallim mes bidatit edhe gjunahit, se bidati fillon i vogël njëherë, fillim. Ndoshta fillon me një jetë të mirë, ndoshta fillon me një jetë shumë kristal, mirë po me kalimin e kohës ndryshojnë kajet. Për dallim prej gjunahit. Gjunahin ndoshta njeriu e fillon gjunahin. Mirë po i vjen koha ku njeriu do fsohet. Për shembull, dikush mirët me zina. Mirë po vjen momenti që ai më do fsohet. Po çka jam të bëone? Unë nuk shkon kështu jeta. Nuk e pranon shpirti. Mirë po çështja e bidatit është e kundërta. Fillon e vogël dhe përfundon e madhe. Saçë domethën bidatët që janë instaluar në mesin e muslimanëve, jo vetëm Ballkan, kudo në botë. Ndoshta kanë fillu të vogla, mirë po sot hecë hek. Hecë hek. Sa që ndoshta edhe armicohesh me dikan, kur ti thuj se kjo veprimtari është bidat. Kjo veprimtari ka fillu me këtë sebeb, me këtë njët, mirë po tashta duhet me ekse, nuk kemi nevojë nda për këta, qka thot, ti po do me më ndryshu fejë. Ti po do me më ndryshu islamin. Prandaj, na si musliman, e kemi për obligim, me njof bidatin, dhe me u mundu në forma dhe në mënyrën më të mirë me qërënjos se a shumran vëllaj, brenda ditës edhe natës, a shumran me hek bidatët, me instalu një bidat a shumë let, mirë po me qërënjos një bidat a shumran, prandaj duhet me përdor strategji, ashtu si ku se thamë fillim, nga suneti dhe nga udhëzimi i plot, pre Allah ta zëvëgjel, është që ti me kuptu sunetin e pejgamberit alesam dhe udhëzimi më i plot është që ti më mundu në mënyrën më të mirë me instalu mesin tonë. Me instalu mesin tonë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam duke mos shkaktu as pak do më thonë fitne edhe turbullia. Mirë. Nëse Muhamedi sallallahu alajhi wasallam një vepër nuk e ka bën dhe e ka lënë, nëse e bën të kundërtën e asaj, është bidat. Do më thonë, është burim vete. Për shembo, pejgamberi alayhis salam nuk e ka thirrë ezanin për ditë bajramit. Jo për kohën e sabahit. Për ditë bajramit, kur është afru kohë e bajramit, nuk e ka thirrë ezanin. Edhe thot dikush, thot, pejgamberi nuk e ka thirrë ezanin, po është mirë me thirrë ezanin, pse jo? Se njerëzit tash nuk vinë me falë sabajnë, por e presin sabajnë, e presin kone bajramit, edhe ato veç bajramit vinë me falë. Edhe kështë që është mirë tash për ata njerëzit, që mësë mjë hikë bajramit, është mirë me thirë zonë. Se tash mësë milanë dhe pa sabajnë dhe pa bajramit, ta thiri me zonë. Kjo dhe primtaria është bidat. Ose, dikur shtot, pejgamberi alayhiselam, kur ka hinë namaz, kur ka hinë namaz, se ka bon një jetë, për shembull me thonë, e bona një jetë me falë namazin farz drekës, e bona një jetë masaj me falë namazin sunet drekës, pastaj me thonë, e bona një jetë me falë san sunet drekës, dhe me thonë, për çdo namaz me bon një jetë dveçantë, nuk ka asnjë hadith, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bon një jetë me gojë. Këta do të me dite dhe do të me pasë qartë. Se njeti me goj është vepër që nuk e ka bërë pejgamberi alayhis salam. Dhe ai që e bën kundërtën asaj që e ka bërë pejgamberi alayhis salam, ka bërë bidat. Për shembull, dikush thot, po më duket që nuk e kam namazin tamam nëse nuk e baj njetin me goj. Unë do ta parashikoj vetëm një pyetje.
Për shembull, nëse hinte namaz, namazin e drekës pas, kanë hik sunet. Kanë hik sunet, bën vakin ndonjëherë. Edhe hin drejt në fars. Ti në jetën e kipë me i falë fars të drejkës. Mirë po prej nëzitimit, prej ngutjes, thu e bona njetë me i falë fars të i këndis. Me zemër e ki fars të drejkës. Mirë po me gojë e ki thonë fars të i këndis. Edhe masi e kry namazin ti, të kujtohet u shka bono betash, me zemër e pata mi falë fars të drekës, me gojë thash fars të i këndis, qka me bono tash? A du të me përsërit namazin? Ja. Në këtë rast, nuk logaritet ajo qka e ke thonë me gojë. Në këtë rast, nuk logaritet ajo qka e ke thonë me gojë, por logaritet ajo qka është me zemër. Nga se njeti, që na e përkëthejmë gjuhën Shqipje qëllim, njetë, njetë e disë cilë, se qka do me thonë. Njeti vendin e kanë zemër dhe njeti nuk ka shme rënsi më u shprej me gojë, por njetë veprimtaria jote e tregon se qka kanë njetë, nuk ka nevoj ti me shprej me gojë. Kur e di se ti e ke pas për qëllim me falë drekën? Kur e di? Kur qëtë se ti e pe falë drekën? E di se ti e ke pas njetë me gojë. Mirë po ti mund është me thonë unë me gojë, me shprej diçka me gojë, mirë po me bot diçka tjetër. Cële logaritet? Logaritet e qëka është zemë, nuk logaritet e qëka është me gojë. Pra ndaj, nëse pejgamberi alayhiselam kalon një vepër, nëse pejgamberi alayhiselam kalon një vepër, e kundër të asoj vepër logaritet bidat. Edhe kjo konfirmohet me bisen. Për shembull, sahabët kanë për disa sende që pejgamberi alayhiselam i kalon, dhe e kanë shprej dikush prej sahabëve. Për shembull, thot njëri prej sahabëve, pejgamberi alayhi salam nuk e ka thirrë ezanin për dy bajram. Domthon ka tash sahabiu po tregon për diçka që pejgamberi sa nuk ka vepruar. Nga se suneti pejgamberit alayhi salam nuk ka vetëm kur ti bën diçka. Për shembull, pejgamberi sa ka lënë dhomë me misfak. Kjo është veprimtari. Edhe ti e praktikon sunetin e pejgamberit sa. Pejgamberi alayhiselam i ka falë dy sunet pasi që ka marrë abdes. Kjo është veprimtari. Mirë po suneti nuk është vetëm me veprimtari. Do njëherë suneti është me braktisjen e një vepre që e ka braktisë pejgamberi. Dhe më thonë, suneti është edhe veprimtari, është edhe braktisje. Dhe më thonë, me bo diçka që ka bo pejgamberi, edhe me lonë diçka që ka lonë pejgamberi alayhiselam. E jo ti me bo të kundër të. Se si kur të kishte qenë e mirë, e kishte bo pejgamberi alayhiselam. Si kur kishte qenë diçka me vend, e kishte bo pejgamberi alayhiselam. Prandaj sahabiu thot, pejgamberi alayhiselam nuk e ka thirrë ezanin për dy bajram. Ose ndonjëherë pejgamberi alayhiselam kalon ndonjë vepër, e kalon, se ka bo hiç. Dhe nuk ka asnjë prej sahabëve që ka thonë se pejgamberi alayhiselam e kalon këtë vepër. Për shembull, çështja e jetës. Nuk ka askush prej sahabëve që thot se pejgamberi alayhiselam nuk e ka bënë jetë me gojë. Nuk ka. S'ka. Mirë po, nuk ka ndonjë fjalë sahabive që e konfirmon të kundërtën. E na tash çka me bën tash? Tash çka me bën? Pejgamberi s'm se ka bënë jetë. Nuk ka ndonjë sahabi që ka thonë se pejgamberi s'm nuk e ka bënë jetë. Tash çka me bën? Mirë, tash na veprojmë me mendjen tonë. A të veprojmë me ata që ka neve na duket e mirë? Në këtë rast, na veprojmë ashtu si kur se ka vepru pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem. Mirë, lënje e ndonjë vepre, bëhet për dy sebebe. Do njëherë pejgamberi alayhiselam e kalon në i vepër, jo se ka egzistu ndo një penges. Për shembull, pejgamberi alayhiselam nuk e ka thirrë zonin për namaz nafile. A ka ndonjë argument? Domethënë pejgamberi sa e kalon këtë vepër, se ka bën kështu. A ka ndonjë argument se pejgamberi sa ka thirrë zonin për namazin e Tarawih? Nuk ka. Domethënë këta pejgamberi sa e ka bën këtë, se ka bën këtë vepër, se ka bën, jo pse ka ekzistuar ndonjë pengesë, por thjesht domethënë për me kuptuar njerëzit se lënia e një vepre është sunet. Mirë po ndonjëherë pejgamberi alayhiselam se ka bën një vepër me sebeb.
domethënë jo çdo herë është e njëjta. Donjëherë ka se kalon donjëherë ndonjë vepër pejgamberin pas sebe, donjëherë se ka bën pejgamberin një vepër me sebe. Për shembull, pejgamberi alayhis salam e ka fal namazin e teravis. E ka fal namazin e teravis. Natën e parë, natën e dytë, natën e tretë, natën e katërt e kalon, edhe mos e ka fal. Se ka falë me gjëmatic deri se ka ndru jetë. Ka ardhe Bubekri, edhe Bubekri njëtë ka vepru si për nga mjëse. Kur ka ardhe Omeri, Omeri di Allah anhu, kur ka ardhe Omeri, Omeri di Allah anhu, e ka bo me falë namazin e teravis me gjëmat. Mirë, po tashën këtë rast, a thëjna se Omeri ka bo bidat? Së thëjna se ka bo bidat. Se për nga mbira l'Islam, kur e kalon atë vepër, e kalon me sebe. E ka falë natën e parë, natën e dytë, natën e tretë, natën e katërt, e kalon. Mirë po, e kalon vetëm qashtu pas sebe? Jo, e kalon me sebe. E qëfar është sebebi? E ka shprej për nga mbisam. Ka thonë, e lash namazin e teravis, që të mos falet me gjemat, për shkak që njerëzit mos ta kuptojnë sa është pas. Dhe më thonë, e kalon me sebe. E tash dikush thot, e, masi për nga mbira, e kalon namazin e teravis, po atër pse falë mina? Pse kemi bo obligim, na dyqish sikur obligim e kina bo, me shku me falë namazin e teravis. Na qka i thujnë atina? Tash sebebi është eliminu. Qile është e sebebi? Dhe më thonë, për nga mesem, kishte frikë që mos e kuptojnë njerëzit sa është fars. Mirë po, masi tash mo, njerëzit e kanë kuptu se namazin e teravis. Kush prej musliman dhe thotë se namazin e teravis është fars? Kush prej musliman dhe thotë? Kush, asë njani për musliman, e kanë kuptu, kjo është meselë dhe më dhonë që e din kretë njerëzit, se namazit të ravis nuk është farsë. E Omer radiallahu anhu, qka bani, e ripërtri i sunetin e pejgamberit. Dhe më dhonë, e këthejti qatë veprimtari që pejgamberi alislam e kishte lanë me sebe. Dhe më dhonë, lanja e një vepre të pejgamberit alislam nuk është gjithmonë e njetë, dhe më dhonë, ndo njerë është me sebe, ndo njerë është pas sebe. Veprën që e kalon pejgamberi sa pas sebe duhet me lan edhe në çashtu pas sebe që me thon se un jam duke praktiku sunetin e pejgamberit sa. Përndryshe, nëse e bën të kundërt, e bën të kundërt, ta dish se je duke bëu bidat. Kjo është domethënë burimi i tretë. Dhe burimi i katërt është do njëherë bidati nuk rjedh prej haditheve të rrënjshme. Do njëherë bidati nuk rjedh prej mendimit ndo një hoxhe. Ati u ka tek me bo qashtu dhe mo tash me lanë trashëgjëmijat. Ose ndo njëherë bidati nuk del, do më thonë, kur ti e ban të kundër të nasoj që e ka bo për nga besa. Do njëherë bidati linë prej traditës. Do njëherë bidati linë prej traditës. Për shembu, dikush mendon se me vesh galebi që natë e natë thojnë fustan ato kamisat me vesh galebi është sunet. Kusht ka thonë që është sunet? Për nga mësërëm s'ka vesh kamis, s'ka vesh galebi për nga mësërëm. O djetarë thojnë tesha, nëse ndë një tesh në kohën e sotit i përngjon teshës për nga mberit alisram, është tesha afganistanezve të afganëve. Do shte i kini po, ato i kanë disa sirvale, gjana, edhe i kanë dokmishat shkurta, deri mes kambe i kanë. Dhe më thëmë, mes gjunjit edhe belit. Edhe diku shtot, me vesh tesha pi pamukit, se për nga mbërës thamë, e ka përqi teshën e pamukit. Edhe kjo është e shëndeshme për trupin e njerit. Diku shtot, une vesh i teshën e pamukit, e blej 100 euro, e blej 200 euro, edhe jam të i boj badet Allahot. Dikush thot, unë e heshti, sërë heshti. Nuk foli heq. Pse? Se pejgamberi sa më ka thonë, men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyasmut. Falyakul khayran aw liyasmut. Kush e beson Allahun edhe ditën e gjikimit, le ta fol të vërtetën ose le të heq. Thot unë e zgjedhë që të heshtë. Thot unë e heshti, sërë. S'foli heq. Edhe unë i baj ibadet Allahut subhanahu wa taala. Dikush thot, unë ha për çdo ditë të mirë, edhe me të ha me i baj ibadet Allahut. Dhe më thonë, këtë janë sende traditës, të nuk kanë bojnë me fej, nuk kanë bojnë me din. Pra ndëse dikush thotë, unë me këto vepra, e adhuroj Allahun subhanahu wa ta'ala, i baj ibadet Allahut, na i thojmë se ti ke bo bidat. Ti ke bo bidat. Dikush thotë,
unë e veshna si pejgamberi alayhis salam, me xhube, me aset, edhe gjithmonë rriq ashtu, mesin ton. Dietarët kanë thonë, çdo tesh që në mesin e atij populli është i huaj, është bidat. Prandaj, nëse dikush vjen me galebi prej Saudia ose prej tokave arabe, edhe thotë, unë jam të vesh xhan, unë vesh sikur vesh un musliman. Çka i thonë atë në? Ti ke bogë apo? Ti ke bogë bidat. Ose e kundërta, nëse ti me teshën tone shkon jeton në Saudi ku 99% veshën me galebia, edhe na ti thonë atë ti ke bogë bidat. Prandaj, a ka vend ndonjëherë në Islam? A ka mundësi adeti mu bo ibadet në njerë? Na kemi thonë se ibadeti nuk bëhet adet dhe adeti nuk bëhet ibadet. Mirë, po ka ndonjëherë adeti llogaritet ibadet? Kur? Jo kur adeti bëhet si ibadet, po kur adeti i shërben ibadetit. Për shembull, dikush veshët me teshat mira, me teshat pamukta, do të se penga, mesa me ka pëlqi teshën e pamukit, edhe thot, unë me këto tesha e adhuroj Allah. Ose për shembull thot, unë e bëj gjumë, dikush thot, unë e flet 8 orë, edhe në gjumë, unë jam duke adhuru Allah. Mirë pa, kur qohet, nuk e falë sabajnë. Ti me gjumin tanë nuk e ke adhuru Allah, subhanahu wa taala. Dhe më thonë, ti s'ke po kur gjo. Mirë po, nëse pas gjumit, ti qosh edhe e fal sabah, qosh edhe bën veprat mira, edhe gjumi jo 8 orë, logaritet i badet. Dhe më thonë, këtë rast, adeti logaritet i badet në momentin kur adeti i shërben i badetit. Jo kur adeti bëhet i badet në vete. E keni qartë. Dhe më thonë, këtu është dallimi mes adetit edhe i badetit. Prandaj dhe më thonë, unë e lusë Allahun subhanahu wa ta'ala, që Allahun të në mundëson dhe të në vetëdison në qështjën e bidatit edhe në qështjën e sunetit, e në veçanti në vetëdison në implementimin e sunetit për nga mberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është shumë rëndësi dhe unë po mundona që vazhdimisht ta përsëriti këta, sidomos në mesin edhe në kohën kur ne po shpjegojmë për sunetin edhe për bidatin. Prandaj, njohja e bidatit edhe njohja e sunetit, njohja e bidatit edhe njohja e sunetit nuk duhet më këshirë si çështje individuale. Sikur se dikush tash thot, mirë, unë tash e mësova çka është suneti edhe çka është bidati. Edhe unë tash në çdo xhami ku të shkoj në çdo xhami, unë tash kam më mundu me praktiku çka tash ka e kumë veprune. Çka tash ka e kumë sunet. Na çka të thojmë? Na thojmë se ti ke bogën. Mirë, a këtë njerëzit e kuptojnë atë që ti e ke kuptuar? A këtë njerëzit mendojnë ashtu si mendon ti? A këtë njerëzit duhet me kuptu që ashtu si kupton të ja? Prandaj do më thonë, duhet me pas parasysh çështjen e fitness. Edhe zotën dietart e prishën, munafikat, kur i kanë shpik hadithet e rrejshme, e kanë shpik vetëm për një qëllim. E dini qëfar është qëllimi? Që muslimat mi bo cop-cop. Nga se ardhja islamit ka ardhë që neve me nabot trup të vetëm. E sikur mos ishin kanë të shpikura hadithet e pejgamberit alayhisalam, hadithet në emër të pejgamberit alayhisalam, atëherë këtë muslimant i shmikon një, s'kishmi pas probleme, as në çështjen e namazit, as në çështjen e ibadetit, as në një çështje na nuk kishmi pas problem, por këtë i shmikon një mendimi, këtë i shmikon një veprimtarie, këtë i shmikon një dhije, i shmikon një trup. E çka atëherë? Atëherë armiqët e Allahut ishin dobësu. Atëherë do më thonë, ujqët e Islamit ishin dobësu. E çka ata do më thonë, kanë shpik hadithe që neve muslimanve të na përçajnë me zvete. Mirë, po na duke e ditë këtë situatë tash, nuk duhet tash me ranë ngraçkat e tyre që ata i kanë minu. Ne i kanë minu, do më thonë, hapsiren e Islamit. Në fushën ku na jetojnë. E çka duhet me vepra? Na nuk duhet me shku me shkel minë atë. Mos shko me shkel minat, mos shko me prek aty ku bën ti fitne, mos shko me prek aty ku eksplodon puna, situata. Po çka? Duhet në formën më të mirë me çmontu minën që e ka montuar mi armiqi Allahu ta zotë. Prandaj na si musliman, që Allahu na ka bëu të mundur me kuptu sunetin, edhe me kuptu bidatin në formën më të mirë, duhet me çrrënjos bidatin, me çmontu bidatin, pa plas bidatin.
Jo me thonë am tonë, unë e hinë me një gjami, e baj sunetën e pengamberit, edhe dalë për gjamis, nuk nuk më intereson, a folin gjemate, apo nuk folin gjemate. Qa ke bati? Ma shumë ke bo kërë, se sa ke bo mirë. Ma shumë ke bo të lovisi, sa ke bo mirë. Ma shumë ke, ti, a di qka ke bo në këtë rast? Ti ke shkel minë. Ti nuk e ke qëmontu minën e bidate, po ti qa ke bo? Ti e ke shkel minë, edhe ke eksplodu, edhe i ke plagos njerëzit. Pa ka plagos në matë rëndë, se sa ti më u bo se betë, me një veprimtari tonën, që ti mendon se e ke bo një sunet për nga mbetë a.s. e dikush me bogi betë. A ka më rëndë se sa ti me një veprimtari tonë, individuale, që dikën ti me shti, do më thonë, me u armitsua. A ka më keqe kjo? Po ti e ke shkatru islamin në kurisë. Ti e ke shkatru boshtin kurizor të islamit. Prandaj, këto gabime që na vazhdimisht po i shofin mesin ton, kjo jo se na jemi qëllim keqë, por kjo shpesher po lind prej qëllimit mirë ton, mirë po lind edhe prej naivitetit ton. Do më thonë që neve nuk po na intereson boshti kurizor i islamit. Kemi nevoj mu bashku, kemi nevoj mu bon një trup, nga se armiqët e islamit gjithmonë kanë punu edhe punojnë që neve me nabo cop-cop. Mirë po, ekziston këtë fenomen, negativ. Në tash në nuk duhet me mbyllë gojen, me thonë, e, qka kemi trashigu prej parazve tonë, në duhet me mshelë gojen, nuk duhet me kalzuam, nëse qka është e vërtet, qka nuk është e vërtet. Jo, si hoxhallar, e kemi për obligim me kalzu sunetin e pejgamberit alesam, dhe e kemi për obligim me kalzu bidatin. Mirë po, e kemi edhe një obligim që është shumë me mërënsi, ajo është implementimi i sunetit dhe largimi dhe çmontimi i bidatit në formën më të mirë që ne mos me lind përçarje edhe të lovim mesin tonë. Pra lusë Allahun Azza wa Jall që Allahu të na mëson të njohim vërtetën dhe të pasojmë vërtetën, dhe lusë Allahun Azza wa Jall që të na bënd pasues të sunetit për nga mbetë alesam në formën më të mirë që të mos shkaktojmë fitne dhe të mos shkaktojmë të lovim mesin tonë. E kulu ka u lihada, wa stakfirullahi li wa lakum, fa stakfiru innehu wal gafur rahim.